Mangjoni qiku do t'i qoni e vitu që i dhanë doktorës. Urdhrova kur ajo kërkon të ndim. A mën se po më blokohet fryma. Ju lutem doktor, të keqe doktor. I ka në video ja doktoresha ja dha. Këto shkoj ajo doktor, ata doktor që qenë brena. Doktori nërkozës që doli bërë gjepan, doli vajti fomi trup për akim. Edhe vinte ere hudra. Këto shkoj. Jemi këtu sot që të shikojnë dhe gjykatësit dhe prokurorët që kjo çështje nuk mund të kaloj kaq thjesht, sepse neve i kemi Zotin, ai ka dhënë një video kur e gjina i shfaq komplikacionet që thotë nuk po mbushem dot me frymë. Dhe doktorët vazhdojnë të qetë, vinë na lajmërojnë neve që thonë shkoj çdo gjë është shumë mirë, foca është shumë mirë. Pastaj dalin e thonë mbas 3 orësh torturneve smundi jetonte. Pse? Lajmëroi policin përpara. Sepse mjeku anestezist i ka bërë gjilpërën dhe është larguar nga salla operacionit. Ndërkohë duhet ishte prezent derisa ti dilte pirja. Mjeku kardiolog i turnit nuk ka qenë prezent në sallë.